Mirë, tani është momenti për të shkuar në lidhjet e drejtë për drejtë me Jorgo Pullën dhe për të parë se çfarë thon yjet për ditën e sotme. Jorgo, mirëmëngjes. Përshëndetje, përshëndetje, përshëndetje Entela. Përshëndetje. Një javë të mbarë ku do ndodheni miq në çdo vend të botës. Kemi një fillimjavë të mbarë sepse të shenjës së dashit ka një mundësi shumë të madhe. Do flasim përse përket ditës së sotme, të datës 31, kemi ditën e fundit, 31 tetor të 2022-shit, sepse ju dhe qenjë së dashit, i keni gjitha mundësit dhe është shumë rëndësishme në nisma të reja. Fokusin më të madhë do të keni të e çështjet që lidhen me ekonomin, në lidhje me çështje ekonomike e financiare, mundoni që t'jeni sa më korekt me gjërat që doni të bëni dhe të realizoni. Në çështjet shpirtërore, juve që jeni së dashit, duket se keni të bëni me britçap dhe virgjëresh është idealja. Edhe pse çështje problematike keni pasur dikur, duket se sot e mbyllni. Është një ditë perfekte, edhe pse fillimjavë dhe ndryshimet do jenë të dukshme, por janë në favorin tuaj. Vijojmë tek shenja e radhës, që është shenja e demit. Për juve të shenjës së demit, duket se dita e sotme në fokusin më të madh që do të keni ka të bëjë me punën. Një ndryshim pune që e prisni ta realizoni, por akoma është pak herët nëse do ta marrim kështu, në lidhje me ato takime që doni të bëni, mundësitë, por gjithë java është një javë që ndryshon takt dhe mundësitë na jep që neve të shfrytëzojmë për të mirë. Dhe koha ka treguar për ju shenjën e demit sepse është një moment tani, moment shumë pozitiv në fushën ekonomike dhe pozitive në lidhje me punën tuaj. Ndryshimet janë të dukshme sepse çështjet ekonomike do kenë ngritje dhe jo ulje. Një çështje shpirtërore, lidhje që kanë të bëjnë me akrep dhe me ujor, duken të mbara. Një mundësi e mirë në bashkim familjar, duke se është me luan. Vjen tek shenja e radhës, është shenja e binjakëve. Për binjakët të duket se jeni në një kohë të përshtatshme, pikërisht kjo javë, është java më e mirë e që ndonjëherë në lidhje me punën dhe takimin që do të bëni. Sepse është shumë e rëndësishme ajo çka nisim, çka do bëtisim. Juve e keni dhe i mundësi sepse komunikimi është baza dhe është ajo që nisni përpara në çështjet ekonomike dhe në lidhje me një udhëtim të largët që është pozitiv. Në çështjet që kanë bënë me anën shpirtërore, vëmendje do të bëni me peshk dhe virgjëresh. Kurse ana bashkim familjar dhe juve të palidhurit që keni një njohje apo ta kthen lidhje serioze, duke se keni me ujor dhe me peshore. Vijojmë tek shenja e radhës, jo shenja e gafores. Për gafore në fakt duket se janë në ndryshime dhe ndikime shumë të mira në lidhje me takime pune, në lidhje me mundësi që do të keni, në lidhje me disa ndryshime që do të thotë që është takim pune dhe mundësi të reja që do të keni tani etutje dhe veprimet, vendimet janë pozitive sepse mundësit i keni. Në çështjet shpirtërore, një vëmendje të veçantë do të bëni me peshk, kurse ndikimet më pozitive dhe favorizuese, duket se kemi dem, akrep, janë mjaft pozitive. Por juve të shenjës luanit, me kjese luanët ngulin këmë dhe këtë javë dhe kanë shumë të drejtë, sepse është koha e tyre, momenti i tyre që të zidhin gjëra si që duan ata, dhe është pikërisht koha tani që juve të zidhin këto gjëra me detaje, dhe janë mundësit që do t'ju jepen tani e tutje, ku i keni kohën tuaj, keni momentin tuaj, dhe disa ndryshime që duket se janë pozitive, janë favorite për juve të shenjës luanit. Në lidhje me çështje shpirtërore, një bashkim familjar është mëse sigurt me dash apo me peshore. Me peshore sidomos është aja dhe zheja. Një kujdes të veçantë do të bëni me binjak. Virgjëreshat duket se arrin në finishin e tyre, nisin diçka të re, një punë të re mund të thohet, sepse është mundësia tani dhe mund ta zgjidhni këtë problem, sepse çdo gjë mund ta keni pas dore për veten tuaj, por ka një arsye plus kjo. Me kalimin e kohës gjërat janë krejt ndryshe në fushën ekonomike, financiare, lidhje me disa ndryshime të një pashim që do të keni tani etutje, por ndikimet më të mira që do të keni në anën ekonomike, financiare, nga një takim që do të bëni ditën e sotme, do të ju ndihmoj jashtëmase në një çështje ekonomike. Në lidhje me anën shpirtërore, lidhje me binjak dhe me britçap duken të mbara. Një vëmendje do të bëni me dem. Vijojmë tek shenja tek peshoret. Peshoret janë mjaft kanë qenë të ndrydhura disi, në fakt në një
e bëj se bëj në dilema të ndryshme në fushën e punës ose ta marr përsipër. Unë ju them që këtë javë merrni përsipër gjithçka juve e keni dhe e keni ndërmend për ta realizuar gjë të tillë, sepse është momenti juaj, është momenti më i miri, mundshëm për ta stabilizuar atë. Në lidhje me çështjet që kanë bërë me anën shpirtërore, me lidhje me disa takime, takime të ndryshme që mund keni tani tutje, janë momente mjaft të mira, janë momente mjaft pozitive dhe vendimtare në disa ndryshime, disa takime që do të bëni tani tutje, dhe është momenti juaj se si juve të stabilizoni gjëra, se si juve të arrini qëllimin tuaj. Në një çështje që kanë të bëjnë me anën shpirtërore, këtu duhet pasë kujdes, sepse peshore binjak, peshore ujor, duken se janë favorite dhe mundësi të reja që keni tani tutje. Akrepët janë shenja më e lulëzuar, do të thosha tani në këtë javë, dhe fillimin e kanë të mbarë. Në fushën ekonomike financiare do fokusoni pak, dhe do më fokusoni pak dhe tek familja, sepse një ndryshim i vogël, ose diçka që ju e prisni për ta bërë, ta bëni, nuk e diskutoj, nuk e vën ndryshim, por janë disa momente shumë të mira tani për të parë se ç'do të bëni ditën në vazhdim. Do të shikoni se gjërat do jenë krejt ndryshe nga situata që ju e prisni dhe e dini. Momentet janë shumë pozitive sepse në çështje shpirtërore, një lidhje me Luan dhe me Ujor duket i mbarë, kurse me Binjak duhet bëni pa kujdes. Shigjetarët duket se janë në fakt në çështje ekonomike financiare, janë në nisma të reja, janë në disa rritje në detyrë, një çështje shumë e madhe që e keni zgjidhur, që nuk e keni problem juve tani e tutje, por momentet janë shumë të mbara dhe mundësi të reja që keni tani e tutje në lidhje me takimet, në lidhje me mundësinë, në lidhje me vendimet të rëndë të rëndësishme që keni tani e tutje, por gjithçka ndodhet në favorin tuaj, gjithçka është në dorën tuaj dhe gjërat do jenë mjaft pozitive, sepse pozicioni planetar dhe mundësitë që ju jepen tani e tutje ju bëjnë të ndiheni superior. I diçka shumë e rëndësishme duket se është tani në këto ditë, duket se do të ndryshojnë diçka shumë të madhe në ekonomi. Çështje shpirtërore duket se janë të mbara me peshë dhe me virgjësh, kurse një vëmendje me gafore. Brisapo duket se tani janë në një dilemë për një udhëtim. Megjithëse për udhëtimet duket se kjo javë duhet të ndërprisni sado pak, se nuk është javë që mund të bëhet nami, jo. Por megjithëse keni shumë punë dhe juve mërziteni prandaj dhe nuk ju thoren shumë gjëra, ju doni të mira në fakt, por të mira janë, ose unë më hoj diçka, ose po të kishit diçka do të thoja ndryshe, por me gjithatë keni mundësin të zjeroheni pak në fushën e biznesit, në çështjet shtëpis, ose i bleri, ose diçka, bëni një moment tjetër. Në çështjet shpirtërore, lidhje që kanë bëjnë me peshore dhe me dem, është pozitive, një vëmendje do të bëni me virgjëresh. Ujore duket se e kanë marrë dorën tani dhe kanë një mundësi shumë mirë tani për sa i përket takimeve të punës, për sa i përket rëndësisë që ata japin në lidhje me ekonominë dhe me vazhdimsinë në çështjet ekonomike, sepse gjërat janë nga më favoritet dhe një mundësi shumë e mirë që është tani në këtë periudhë, është periudhë mjaft fitimprurse për ju që ujorit në lidhje me ekonominë dhe rritje në çështjet ekonomike financiare nga një kredi që mund të merret dhe mund ta realizoni, stabilizoni ashtu siç juve dëshironi. Në çështjet që kanë të bëjnë me anën ekonomike financiare, në lidhje me disa ndryshime, në lidhje me disa takime, takime shumë të rëndësishme, momentet janë pikërisht tani dhe mund të ja arrini qëllimin tuaj dhe fal zgjuarësisë dhe maturisë. Vazhdimësia duket e mbar dhe jo problematike. Do keni pak kujdes në anën shpirtërore me një peshore, sepse pak e vështirë, por e mirë. Stabilizimi duket i mbar. Peshqit duket se arrin në finishën e tyre në lidhje me një takim pune, dhe e mbyllin si punë, si takim, është një takim shumë i rëndësishëm, jep mundësira dhe rëndësi që do të jepni tani aty që juve. Koha ka treguar që jeni më shumë fat sepse çdo gjë ndodh në çështje pune, gjithnjë jeni në vigjilent, atë çka doni të bëni, dini shumë mirë se ta merrni dhe ta vazhdoni. Vazhdimësia dhe çështjet e punës duken të mbara. Një punë e dytë që mund merret, bëni pa kujdes, mos mund nxitoni sepse ky nxitimi nuk është shumë i favorshëm për ju, ose mund t'ju prishë pak atë ekuilibrin tuaj. Kurse në çështjet e tjera, vazhdimësia, mundësia, rëndësia, koha, kategoria anën shpirtërore, një vëmendje do bëni me shigjetar dhe me gafore. Kurse ndryshimet ndikime pozitive ka të bëjnë dhe me virgjëresh. Por e gjitha kjo duket se jeni në anën tuaj më të mirë në çështjet e punës, lidhje me karrierën, lidhje me vendime të rëndësishme që do të vazhdojnë tani e tutje. Ishin këto 12 shenja për sa përket ditës së fundit të muajit dhe fillimit të javës. Entela. Po Jorgo, të falenderoj për parashikimin.